vjen dhe rritët konkurshmëria në tendere si ka banë që dhe me pas bere ma dhënë për para, për shpesëm sa ma shumë konkurent. Pe e vëzotrit, rizja fjallën, dhe për hapin realisht që ka ban në ndrejtimi për vizmonë vëzotrin Ken Beja, dhe tëri Alisoni për së ndohë të përbimit. Kemi ban, kemi vendosë që autoritet kontraktuse me dhe normal ka disa gjetje, ne kemi pas edhe fokus grupe me disa zyrtar të prokurimit nga Ministritë përkatëse, cilat na kanë ndihmu shumë me kuptu prej së mbrend me edhe natyren dhe funksionimin e këti procesi. Si që dini, ka pas shumë kritika ndër vitën nga Komisioni Evropian për një planifikim dobët, ose mungesë të planifikimit. Tema që këni zedhë për objekt trajtimit, objekt të lumëtimit, vërtet është një nga temat ma kruciale në prokurim publik, po jo vetëm prokurim publik, po besoj që planifikimi dhe roli i ti në shoqëni është shumë dimenzional. E para, planifikimi është instrument demokratik i shoqënis, sepse për mes planifikimit edhe publikimit planifikimeve rritët transparenca dhe për mes kësa transparenca rritët mundësia kontrolit nga ona qoftë kontrolit intern administrativ, qoftë kontrolit ekstern nga ona qytetarve dhe taksa paguazve. Kur tham kontrolit intern, zyrtar kryesor administrativ, qoftë ai ministër, kryetar komune, drejtar ndërmarrje, kryeshef ekzekutiv, e ka mundësien me shqeqiu se cilat janë punët që i zhvillon departamenti vetë, cilat janë punët që i zhvillon drejtëria vetë dhe cilat janë planifikimet e saj. Unë e shof planifikimin e prokurimit në dy aspekte, kryesisht në dy aspekte, si obligim ligjor, dhe në më thonë dashtum zdashtum, nëse do të me zbatu ligjin, do të me kry këtë obligim, edhe si një form të parandalimit të, që është kishë me thonë kjo auditori, të një reziku të mundshëm në shfrytëzimin e mjetë të bugjetore se të liras para, ose të ndarjes e kërkesa. Dhe dalim pas taj aspektet e tjera, që tash për tash ligji mundësën me një form të ndryshime që paraqiten gjatë vitit me dërgjimin e deklaratët nevojave. Dhe njerëzit me tharë puna më ngushtu në rrugë, me thonë dikujtë për në prokurim. Vama. Pra ndaj, rezultatët e prokurimit, sa ma shumë ta bojnë transparent të punën e vetë. Diku problemet të zgjedhën, të zgjedhën problemet, shëshnija e së përfarë.